Komisioni për sëmundje infektive rekomandon masa restriktive për shteta si të Kosovës, Serbis, Bosni, Hercegovinës dhe Malik të Zi. Në mbledhjene sot me si pas njoftimit të Ministrisë shëndecisë është diskutuar që nga nesër, shteta si të këtyre vendeve nëse dëshirojnë të hy në vendin tonë duhet të kënë testë negativ PCR për koronavirus 72 orësh. Komisioni bëri me dje se këtë propozim do t'ja dorzoj qeveris dhe ata do të marin vendimin final. Komisioni për sëmundje infektive mbajti mbledhje këtë mëngjes në të cilën vendosit që nga nesër të paraqes një propozim për qeverin e Republikës e Macedonisë së Veriut që për qytetarët e Serbis, Kosovës, Bosnjës dhe Ercegovinës dhe Maritëzi të jenë të detyruesh me testi negativ për cërë, të i vjetër se 72 orë gjatë hyrjes në vend. Rekomandimi i komisionit është të bërë pas rishikimit të situatës aktuale epidemiologike në vendet e përmendura dhe në përputhje me informacionin e marrë nga autoritetet mjekësore në këto vende. Këtë rekomandim komisionit do të dërzoj në qeveri për procedur të mëtejme. Edhe pse kjo qështje është diskutuar që në mëngjes nga qeveria nuk kanë marrë as një vendim, ma djenda as nuk kanë saktuar seancën në të cilën do të shtrohet kjo qështje. Po, ka sot propozim të til nga Komisioni për sëmundje infektive, atët do të arishikojme në një periul sa më të shpejtë mundshme dhe në bas të asaj do të sielim vendim. Macedonia e Veriut më një stegja shqeshor hapi ku pa kushte, përgatsisht pa test pisjar për koronavirus edhe as vetizolim 14 ditor.